si kontribut. Gjobën, e, gjobën. Ti s'pagun as kontribut. Unë jam nga diaspora, vlla. Kurse çfarë diaspora e ti? Edhe harxhoj lekë të mia këtu. Kaq. Është fatkeqësi që ti flet shqip. E din tjetër kush flet shqip. Ma heqin pasaportën kur dojnë. Ama ti gjuha shqipe ka shumë fjalë në fjalor, po fatkeqësisht ka dhe shumë ofendime që janë pjesë e gojës tate. Shqiptar, shqiptarëve, pse s'u thu gjobën? Ti ke qëlluar me pasaportë shqiptare. Po s'ka problem. Do pyes babën tënd se ti s'je burrë. Ti vetëm pasaportë ke shqiptare, se ti vetë. Ti vetë je llumër. Ti je burrë ti. Po ky duket edhe kjo llumi shoqërisë. Si je burrë ti. Ky e llumi shoqërisë. Ky denigruesi, ky që kujton se po na intimidon. O migo, paguaj taksa tona, muaj për muaj, vit për vit. Taksa, taksa makina, taksa biznesi. Sigurime, kurse ti, nuk i ke pagu taksa në Shqipëri. Ti je ai që s'ka në Shqipëri, jo unë. Ti je marup. Ti je thjesht një njeri i mbaruar që kërkon të më intimidosh, po je totalisht ti. Dhe do bëjnë më shumë për Shqipërinë se ti. Je llumer, ti me llafe, por çka ke bërë deri sot për Shqipërinë? O llumi i Shqipërisë. O llumi i Shqipërisë. Ti je llumi i Shqipërisë. Ti je llumi i Shqipërisë, o miku. Ti, ti të kesh pagu. Ai taksa, sa ka pagu gjithë jetën, ti aq lek s'i ke bë vetë. Ai sa ka pagu taksa gjithë jetën, ti s'i ke bë, ti s'i ke bë si rrogë. O miku, ti s'i ke hangër bukë, aq taksa sa kanë pagu. Shko vjen ai person tani. Sa ka pagu, ti s'i ke pa ndonjëherë. Pse ke hangër gjobën? Ti s'i ke pa ndonjëherë, aq llogaria tina more për taksa tua. Njeriu pa i degjeneruar. Pse ke hangër gjobën? Nuk ka femër që do të thonë. Pse ke hangër gjobën? Po ti s'je burrë. Deliron, si femër nuk do të thonë, se ti je llumër, ti je legen. Botë që votojnë mu femrat jashtë kur dalin femrat e fisit mu votojnë, femrat e fisit tem votojnë, femrat e fisit tem votojnë, femrat e fisit tem edhe të miqve të mi më votojnë. Ky llumi, për mike, për mëshire, për mëshirë, femrat e fisit tem edhe miqve të mi më votojnë. Për mëshirë, për mëshirë, ha? Që të paguajnë borxhet, për mëshirë. Ku ka femër që të voton tyre, po ti je llumere, ti je llum, ti pranon Ça të bën? Të denigrosh dhe të degjenerosh një gocë 23 vjeçe dhe të shash çdo femër në këtë shtëpi për çfarë? Për të pagu borxhet e tuja, për të shkel njerëzit me këmbë vetëm për ça? Për rrugën tënde, po ti je llumere, ti je ti je llumi i shoqërisë o miku. Trego gjobën pse ke hangër. Na trego gjobën më gjobën, me që po thu se jam shqiptar. Na trego gjobën. Gjobën më gjobën, gjobën. Na për rrugë të Anglisë. Gjobën, o kusar. O kusar i shtetit shqiptar e taksa paguasve këtu në këtë vend. Na trego gjobën familjare që ke hangër, hajde. Na trego. I bëj thirrje tan gazetarëve ta nxjerrin. Nga se ke hangër gjobën, gjobën. Gjobën këtu. Me tregu gjobën, ti që je shqiptar. Shqiptar ku të vjerin shqiptar. Na trego gjobën, shpejt. Që flet shqip, se vetëm kulturë shqiptare s'ke, ke kulturë llumi, kulturë legeni, Jo më shumë mirë që doli këtu, a kupton? Budalliqa të flet. Jo më të dalin. Me që ke ka ky shqiptar që ka ba për këtë vend, pse e ka hangër gjobën, pse e ka thënë vetë. Na intimidove tash, o budalla. Na intimidove. Atë që ka ba më vlla. Po e marr për mirë qenë që ka ba diçka për Shqipërinë. Atëherë, zotri, do na tregosh gjobën që ke hangër nga shteti shqiptar? Çka ke ba? A ke vjell gaz, a s'ke pagu taksa, çka ke ba? Na trego. I bëj thirrje tan gazetarëve, kolegëve të mi, ta nxjerrin shpejt e shpejt. Çka ka ba? Na thuj. Dhe pastaj baba jot unë ulem me burra, jo me ty. Me babën tan ulem unë. Babës tim do t'i lutesh ti që me babën tan unë. Qëse baba jot do në përgjigje, ose nej paqartësi që ka pa këtu me djalin e vet me mu, baba jot më ardhë me më taku mu. Do t'i ulesh në gjunjë. Kaq. Baba jot më ardhë me më taku mu, qëse do në përgjigje. Kaq. Gazin me gazin, mos ndoshta keni marrë gaz në kontenjera, o vlla, e s'keni pagu taksat e doganës, o zotri, na thuj. Na thuj gjoben! Fillove qaj nga frika. Gjoben! Fillove qaj nga frika. Deri kur tregosh gjoben atëherë s'ke punë. Nuk ke punë me tregu ti sa i fortë je për Shqipërinë. Na trego gjoben, gjoben. Pse s'e tregon gjoben? Si s'e ka treguar ja gjoben? Këto lloj prapashtesa shkretire. Ti s'meriton as mbiemër, ti je thash një herë. Je shembulli ma i shpif i mashkullit shqiptar që s'duhet të ekzistojë. Kaq je. Kaq je. Bashkë me atë tjetrin që rrishit me kokën ul pra. Me kokën ul, ashtu siç meritoni të rrini. Po, po, vi kërkoj falje për shokën, për publikun. Kjo falja, prandaj nuk është për kërku falje. Se me publikun. Se kush? Se tjetë për këto, të janë pisa. Janë gati të shkelin me këmbë. A i keni kërku falje Selinës? Për çfarë? Për Për nënën si janë ndjerë nëna saj. Jo Selinës. Selinës unë s'i kërkoj falje sa ti e gjallë. Po nënës saj se si është ndjerë me këto i kërkoj nënës saj, po jo Selinës, kurrë sa ti e gjallë. Selin është një vajzë që nuk e ka iden se ku është në jetë dhe do të na shesin këtu mend. Selin me këtë lojë ka kry punë kur nëna vet i ka ba lojën nga jashtë. Aq. Selin nuk e ka ma statusin e dikujt që e di të ishte në kontroll të lojës. Aq. Pra dhe të ka zënë frika aty. Jo. Sa mirë një hajdutët mo. Tani, e rëndësishme është, e rëndësishme është që.